In this lesson, we'll learn how to visit the doctor's office in Albanian. Let's begin right away. At the reception, Përshëndetje, si mund t'ju ndihmoj? Përshëndetje, kam një takim me doktorin në orën 10. Si e keni emrin, ju lutem? Quhem Arben Hoxha. Ju lutem uluni, doktori do t'ju pres pas pak minutash. Përshëndetje, si mund t'ju ndihmoj? Hello, how can I help you? Përshëndetje, hello. Kam një takim me doktorin në orën 10. I have an appointment with the doctor at 10 o'clock. Si e keni emrin, ju lutem? What is your name, please? Quhem Arben Hoxha. My name is Arben Hoxha. Ju lutem uluni. Please have a seat. Doktori do t'ju pres pas pak minutash. The doctor will see you in a few minutes, or literally the doctor will wait for you. We use this when someone is visiting or paying a visit to the other person entering a room, as if you were a guest, basically. The doctor will see you in a few minutes. Moving on. Meeting the doctor. Përshëndetje Arben, mirë se erdhët. Si ndiheni sot? Ç'kemi doktor? Nuk jam mirë. Kam dhimbje koke dhe ndihem I lodhur. Sa kohë keni që ndiheni kështu? Prej 3 ditësh. Dhimbja është më e fortë në mbrëmje. A keni pasur temperaturë apo djersitje gjatë natës? Përshëndetje Arben. Hello Arben. Mirë se erdhët. Welcome. Si ndiheni sot? How are you feeling today? Ç'kemi doktor? Hello doctor. Nuk jam mirë. I'm not well. Kam dhimbje koke dhe ndihem I lodhur. I have a headache and I feel tired. Sa kohë keni që ndiheni kështu? How long have you been feeling this way? Prej 3 ditësh. For 3 days. Dhimbja është më e fortë në mbrëmje. The pain is stronger in the evening. A keni pasur temperaturë apo djersitje gjatë natës? Have you had a fever or night sweats? Moving on. Kam pasur pak temperaturë mbrëm, por jo shumë të lartë. Po koll apo dhimbje fyti? Jo, nuk kam koll, vetëm një ndjesi dopsie. Mirë, do t'ju mas tensionin dhe temperaturën. Në rregull, doktor. Kam pasur pak temperaturë mbrëm, por jo shumë të lartë. I've had a slight fever last night, but not very high. Po koll apo dhimbje fyti? What about cough or sore throat? Jo, nuk kam koll. No, I don't have a cough. Vetëm një ndjesi dobësie. Just a feeling of weakness. Mirë, do t'ju mas tensionin dhe temperaturën. Okay, I'll measure your blood pressure and temperature. Në rregull, doktor. Okay, doctor. Then we move on to the examination. Tensioni është pak I lartë. A pini shpesh kafe? Po, pi shumë kafe gjatë ditës, sidomos në punë. Sa orë flini zakonisht natën? Vetëm 5 ose 6 orë. E po prandaj. Gjithashtu, a keni pasur shumë stres kohët e fundit? Po, puna është shumë e lodhshme dhe shpesh rrit deri vonë. Tensioni është pak I lartë. Your blood pressure is a bit high. A pini shpesh kafe? Do you often drink coffee? Po, pi shumë kafe gjatë ditës, sidomos në punë. Yes, I drink a lot of coffee during the day, especially at work. Sa orë flini zakonisht natën? How many hours do you usually sleep at night? Vetëm 5 ose 6 orë. Only 5 or 6 hours. E po prandaj. Well, that's why. It's kind of an expression. Well, therefore. We use this for many things. It's like, well, that makes sense. It all makes sense now, you would say in English. E po prandaj. Gjithashtu, a keni pasur shumë stres kohët e fundit? Also, have you had a lot of stress lately? Po, puna është shumë e lodhshme dhe shpesh rrit deri vonë.
Yes, work is very tiring and I often stay up late. Continuing. Kuptoj. Duhet të bëni disa ndryshime në stilin e jetës. Çfarë ndryshimesh, doktor? Ulni kafen, flini të paktën 7 orë natën dhe mundohuni të bëni pak aktivitet fizik. Në rregull, do të përpiqem. Kuptoj. I understand or I see. Duhet të bëni disa ndryshime në stilin e jetës. You need to make some changes in your lifestyle. Çfarë ndryshimesh, doktor? What kind of changes, doctor? Ulni kafen, reduce coffee. Flini të paktën 7 orë natën, sleep at least 7 hours a night, dhe mundohuni të bëni pak aktivitet fizik, and try to do some physical activity. Në rregull, do të përpiqem. Okay, I will try. Përveç kësaj, do t'ju jap një recetë për ilaçe kundër dhimbjes së kokës. A ka efekte anësore? Mund të ndjeni pak përgjumje, prandaj mos e merrni para se të ngisni makinën. Faleminderit për këshillën. Përveç kësaj, besides this, literally or in addition, do t'ju jap një recetë për ilaçe kundër dhimbjes së kokës. I will give you a prescription for headache medicine. A ka efekte anësore? Does it have side effects? Mund të ndjeni pak përgjumje. You may feel a little drowsy. Prandaj mos e merrni para se të ngisni makinën. So don't take it before driving. Faleminderit për këshillën. Thank you for the advice. And then, in closing, do të bëjmë edhe disa analiza gjaku për të qenë të sigurt. Shumë mirë, doktor. Ju faleminderit për ndihmën. Mos u shqetësoni. Gjithçka do të jetë në rregull. Kujdesuni për veten dhe pushoni më shumë. Patjetër. Ditë të mbar, doktor. Ditë të mbar edhe juve. Do të bëjmë edhe disa analiza gjaku për të qenë të sigurt. We will also do some blood tests to be sure. Shumë mirë, doktor. Very good, doctor. Ju faleminderit për ndihmën. Thank you for your help. Mos u shqetësoni. Don't worry. Gjithçka do të jetë në rregull. Everything will be fine. Kujdesuni për veten dhe pushoni më shumë. Take care of yourself and rest more. Patjetër, sure thing. Ditë të mbar, doktor. Have a good day, doctor. Ditë të mbar edhe juve. You have a good day as well. Some useful phrases to know. Kam një takim me doktorin. I have an appointment with the doctor. Kam një takim me doktorin. Nuk ndihem mirë. I don't feel well. Nuk ndihem mirë. Kam dhimbje koke. I have a headache. Kam dhimbje koke. Kam pasur temperaturë. I have had a fever. Kam pasur temperaturë. Sa kohë keni që ndiheni kështu? How long have you been feeling this way? Sa kohë keni që ndiheni kështu? Do t'ju jap një recetë. I will give you a prescription. Do t'ju jap një recetë. Do të bëjmë disa analiza gjaku. We will do some blood tests. Do të bëjmë disa analiza gjaku. Mos u shqetësoni. Don't worry. Mos u shqetësoni. And kujdesuni për veten. Take care of yourself. Kujdesuni për veten. And that was a full conversation at the doctor's office in Albanian. You learned how to make an appointment, explain symptoms, and receive advice. If you like this video, please hit the like button and subscribe for more daily videos. And if you're serious about becoming fluent in Albanian, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. See you in the next video.